Elbasanit ku gjendet Eni Ferhati. Ke ishim një situatë tensionuar në zonën e sheshit Wilson, aty ku gjendet Ardit Hoxha, dhe kemi një përplasje fizike në fakt tashmë të protestuesve. Shoh zotin Paloka, pra jemi në zonën e bashkisë. Sara Demushi është në zonën e bashkisë. Sara, çfarë po ndodh aty? Po, ku janë protestuesit, të cilët në fakt, siç duket edhe në këto pamje, po përpiqen të çajnë edhe kordonin e policisë. Prej disa minutash vijojnë këto përplasje pranë institucionit të bashkisë, siç duket, ku në krye qëndron edhe Edi Paloka dhe deputetë të tjerë të Partisë Demokratike. Këto janë pamje të drejtpërdrejta që ju kanë ndjekur në këto momente, ku janë pikërisht kordonat e policisë. Janë po tash bëhen apo ndërhyjet me autobot në këto momente me ujë. Është një nga format dhe masa që ka marrë policia në kuadër të masave sa përket kësaj proteste ditën e sotme, ku vazhdimisht policia po bën thirrje pikërisht qytetarëve që të largohen, në të kundër do të ndërhyhet për të shpërndarë protestuesit me autobot me ujë. Këto janë pamjet e drejtë për drejta që jeni duke ndjekur në këto momente nga protesta opozitës, e cila ka nisur në orën 17:00 dhe prej disa minutash janë duke kryer tentativa në mënyrë që qahet kordoni i policisë. Po, lutem. Jemi në zonën e bashkisë, shohim autobotin e policisë, e cila është e vendosur direkt pas rreshtit të parë të policëve. Një protestues është shulur në autobotin e policisë. Të lutem, a mban operatori në fakt në... Tashmë po zhvendosen të gjitha forcat e policisë. Tashmë po vendosin të gjitha forcat e policisë dhe siç duket në këto momente do jetë edhe ndërhyrja me autobot me ujë e qytetarëve, të cilët janë pozicionuar para bashkisë. Vetëm pak minuta më parë ka pasur një thirrje nga ana e dhe siç janë këto pamjet e drejtë. Autoboti i policisë në fakt është duke hedhur ujë, po. Po. Vendosur përmes autobotëve. Hidhet ujë. Ka ndërhyrë për të bërë të mundur shpërndarjen e protestuesve, të paktën në thirrjen që më herët është bërë në mënyrë që të bëhet edhe zhbllokimi i rrugës. Sapo është hedhur ujë në drejtim të protestuesve, ndërsa këta të fundit janë duke hedhur lëndë të ndryshme dhe mjete të ndryshme në drejtim të autobotit i cili qëndron pranë bashkisë së Tiranës. Këto janë pamjet e drejtë për drejta, është ndërhyrja e parë që është bërë nga ana e policisë deri në këto momente, pasi kemi ndjekur edhe nga kolegët në pikat e tjera ku policia në fakt ka bërë vazhdimisht thirrje që protestuesit të largohen, por pas duke qenë se nuk janë përgjigjur kësaj thirrje, ka qenë edhe policia e cila përmes autobotit me ujë ka bërë të mundur edhe shpërndarjen e parë të protestuesve, të cilët prej disa minutash ishin të pozicionuar përballë bashkisë së Tiranës. Këto janë edhe pamjet e drejtë për drejta që jeni duke ndjekur në këtë moment nga bashkia e Tiranës, ku prej disa minutash autoboti me ujë i cili ishte pozicionuar pranë Ministrisë së Brendshme ka ndërhyrë për të bërë të mundur edhe shpërndarjen kështu të protestuesve, të cilët ishin vendosur para bashkisë së Tiranës, ku ka edhe një shoqërim në këtë moment. Në këtë moment është edhe një shoqërim nga uniformat blu, siç jeni duke ndjekur, jemi transmetim të drejtë për drejtë, ku kanë filluar edhe shoqërimet e para nga uniformat blu pasi kanë të lutem O po, operatori na e mban në zonën e po. Jemi përpara autobotit policisë aty ku dhe ka hedhur ujin fakt ndaj protestuesve. Jemi në zonën e bashkisë Tiranës. Sara Demushi është duke na raportuar. Po. Me njëherë sa po autoboti me ujë ka shpërndarë edhe protestuesit, policia ka vijuar me aksionin e saj duke vendosur një tjetër kordon policie në mënyrë që të bëhet e mundur dhe shpërndarja e protestuesve, siç jeni duke ndjekur edhe në këto pamje të drejtë për drejta pas shpërndarjes së protestuesve me autobotin me ujë. Ndërkohë Sara, të lutem, më kap që drushet ti, ja ku i ke drushet, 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 ja ku